Plaku që bëri lule të çelin. Autori: Hama Natsko. Ilustroi: Yokoyama Yohei. Shumë shumë kohë më përpara, diku në një vend, jetonin një gjysh dhe një gjyshe të ndershëm. Gjyshrit kishin një qen me emrin Shiro, të cilin e trajtonin si nipin e tyre. Një dit, Shiro, i cili kishte vajtur në mal bashkë me gjyshin, lehu: Ham, ham, këtu, ham, ham, këtu. Gjyshi filloi të gërmonte në vendin e treguaj prej Shiros, dhe gjeti një shumë të madhe parash. Një plak latmitar që jeton të afer, pasi pasë që farndodhi, i kërkoj i gjyshit Shiron Borgj. Gjyshi i ndershëm, ja dha plakut Shiron. Plaku latmitar ju drejtua Shiros dhe i tha: Pra, lehtani, ku janë parat? Shiro filloj të lehte në përlëndin. Plaku gërmoj në vëndin e treguar, por ajo që gjeti ishin vetëm disa plera me erë të keqe. A i unë dze dhe filloj të arih të qenin. Au, Shiro, basi lëshoj këtë zë të fundit, vdiq. Gjyshrit e ndershëm vendosën të mbilnin një pemë në varin e Shiros. Ajo u rrit shumë shpejt. Dy gjyshrit vendosën të bënin një havan të madh me drurin e pemës. Aty hodhën orizin për të përgatitur kek orizi. Por, nga ky havan, papritur filluan të dilin aq shumë kokra orizi, sa kuzhina e pleqve u mbush plot me to. Shumë shpejt, plaku lakmitar që jeton të afer, erdi për të marrë borgj havanin. A i filloj të përgatiske kekun e orizit të kjojen, por ajo që doli prej saj kësaj radhe, ishin disa gjarëpërin të neveritshëm. O, Zotë, sa e neveritshme! Plaku latmitar, unë e vrikos dhe e dogji havanën prej druri. Havani jon i çmuar u bë shkru me hi, gjyshi i ndershëm u zhgënjye shumë. A i e mblodhi hirin dhe e shpërndau mbi varin e Shirës. Me të bërë kështu, në të gjitha të zonë çelën lulet. Gjyshi u ngjit në pemë dhe duke thirrur: Ja pra, le të çelin lulet në këtë pemë të thartë, filloi të shpërndante hirin. Shumë lule pjeshke dhe qershie çelën rreth rrot. Aty afër, rastisi të kalonte një pronar i madh tokash. Ua, sa bukur që nga bërë këtu! Pronari i dha plakut të ndershëm një shpërblim. Pasi e pa këtë gjë, edhe plaku latmitar mlodhi ca hi, u ngjit në pemë dhe filloi të thëriste: Pra, le të çelin lulet në këtë pemë të tharë. Pronari i tokës e pa plakun dhe i tha: Hej, ti plak aty, bëj lulet të çelin atë pemën aty. Ha ha, në rregull, ja më një herë. Por as edhe një lule nuk çeli. Plaku latmitar vazhdoi të shpërndante akoma më shumë hi, aq sa ai përfundoi duke u futur në sy dhe në hund pronarit të tokës. Ti qen ke një gënjeshtar, kapeni shpejt. Dhe kështu, më në fund, plaku lakmitar përfundoi në burg. Okuzuke Hanasakaji Albania go. Bun Hama Natsuko E Yokoyama Yohei Honyaku Roudoku Yonida Koli Ongaku Akiyama Hirokazu Kikaku Nihongo no Kai Crayon Seisaku Tagengo Ehon no Kai Rainbow